Roma të ndëruar shikues, mirë se vini në këtë edicion lajmesh në TV Globi. Në vazhdimi ju sjellim para lajmërimet për ngjarjet që shënuan ditën e sotme. Aksioni policor në Gostiva, arrestohen 12 shtetas të huaj. Do të lumtohet korrupsioni në nivel lokal. Rritet trefisht numri votuesve në diasporë për zgjedhjet parlamentare. Në Kukë sot mbajtën disa aktivitete me rastin e përjetorit të eksodit të kosovarëve. Kore, qindra të zhdukur nga përmbysja e tragedit. Lajmet më gjërësisht janë pas reklamave. Në ndishni. Supermarket Konsum me ofertë të re, çmime të reja për të gjitha artikujt. Artikujt të lloj-llojshëm me çmime super të voliqme. Të gjitha në një vend në Supermarket Konsum. Persil 10 kg, 169 denar. Persil gel detergjent, 159 denar. Domestos 750 ml, vetëm 75 denar. Cif 500 ml, 75 denar. Feri 750 ml, 79 denar. Head & Shoulders 600 ml, 269 denar. Ariel 10 kg, 1050 denar. Ariel 5 kg, 575 denar. Pervol 3 litra, 329 denar. Prima Pampers 666 denar. Nutella 750 gram, 169 denar. Maggi Soup Pule 18 denar. Divella Spaghetta plus Popcorn 88 denar. Argeta 3 cop 112 denar. Extra Big Vishla 250 gram, 23 denar. Polimar Ketchup 1 kg plus 250 ml faljas 99 denar. Në Konsum të gjitha madhrat janë të garantuara, dërsa tani artikujt higjienik si shamponat të ndryshëm, pasta për ende mirëmbajtje i keni me çmime më të lira se gjithkund tjetër. Konsum, konsumon mirë dhe lirë. Të drejtë vote ka secili qytetar i moshës madhore i Republikës së Maqedonisë. Të drejtën për të votuar mund ta shfrytëzojnë të gjithë ata të cilët janë të regjistruar në listën e veçantë zgjedhore dhe i cili ka letër njoftim ose pasaport biometrike. Të votohet mundet vetëm një herë, pas kontrollimit të gishtit për praninë e ngjyrës dhe pas nënshkrimit në listën zgjedhore. Secili voton vetë dhe sipas bindjes së vet. Përgjegjësia është e jona. Prandaj secili prej nesh duhet të shfrytëzojë të drejtën e vet për të votuar. Dilmi 27 prill dhe voto. FER, zgjedhje demokraci. Republika e Maqedonisë, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve. Policia e Gostivarit ka arrestuar sot 12 shtetas të huaj nga Shqipëria, të cilët qëndronin dhe punonin pa leje në Gostivar. Aksioni është ndërmarr nga orët e para të mëngjesit në qytet dhe në fshatin Sërmnov. Policia e Gostivarit ka ndërmarrë sot nga orët e para të mëngjesit një aksion kontrollues për gjetjen dhe kapjen e shtetasve të huaj që qëndronin dhe punonin në mënyrë ilegale në Gostivar. Gjatë aksionit, nga ora 5 deri në ora 9, policia ka zbuluar 12 shtetas të cilët vinin nga Shqipëria dhe të njëjtit nuk kanë poseduar leje qëndrimi dhe punën në qytetin e Gostivarit. Aksioni është realizuar në Gostivar dhe fshatin Sërmnovë, njofton SPB Tetovë. Pas kapjes 12 shtetasit nga Shqipëria, janë dërguar në një njësi rajonale të Gostivarit për kriminal kufitar, migracion të huaj dhe resident. Aksion të ngjajshëm policia e Gostivarit kishte edhe dy ditë më parë, kur kapi 2 shtetas të huaj që vinin nga Shqipëria dhe qëndronin në Gostivar pa leje qëndrimi. Ata me njëherë ishin dobuar në shtetin tyre amë. 32 vjeçari më i nga Tetova ka rahur një polic, njoftojnë nga SPB Tetov. Rasti ka ndodhur dje pas ditë rreth orës 17:45, kur në punë si policor nga stacioni policor në Tetov, ka marrë urdhër se duhet të intervenojë në rrugën Lindeska pas një ankese nga qytetarët në Tetov. 32 vjeçari më i nga Tetova ka rahur dje në një punës policor, njoftojnë nga sektori për punë të mbrenshme Tetov. Rasti ka ndodhur dje pas dite rreth orës 17:45, kur në punës policor nga stacioni policor në Tetov, kanë marrë urdhër se duhet të intervenojnë në rrugën Lindenska, pas një ankese nga qytetarët në Tetov. Pastaj në rrugën e si përmendur, njëri nga policët sulmohet fizikisht nga ana e 32 vjeçarit më i cili fillimisht i ka mëshuar me grushta në gjoks, pastaj e ka kapur për këmishe dhe e ka shtyer anash. Me intervenimin e policëve tjerë, M.I. për kohë të shkurtër është kapur dhe pastaj është dërguar në stacionin policor dhe pas bisedës informative është lënë i lirë, njoftojnë nga SPB Tetov.
policia në bashkëpunim me gjykatësin hetues punojnë në zbardhjen e plotë të rastit, kurse ndaj më i do ngritet edhe padi penale. Ministria e Brendshme në Maqedoni ka arrestuar sot një funksionar të lartë qeveritar me dyshimin se ka planuar mito për dhënje të subvencioneve qeveritare. Bëhet fjalë për një zyrtar të Agjencisë për Mbështetje të Bujqësisë, i cili dyshohet se ka kërkuar mito për të paguar subvencione bujqësore që i takojnë bujqëve në bazë të ligjit. Qendra për hulumtim dhe krim të politikave ka filluar projektin këmbimi i praktikave më të mira të Bashkimit Evropian për ndjekje të masave antikorruptuese në nivel lokal, në kuadrë të së cili do të realizohet hulumtimi lotos i financuar nga Bashkimi Evropian. Qendra për hulumtim dhe krim të politikave ka filluar projektin këmbimi praktikave më të mira të BES për ndjekje të masave antikorruptuese në nivel lokal. Në kuadrë të së cilit do të realizohet hulumtimi lotës, studim për veteqeverisje lokale të hapur, transparente dhe të përgjithshme, i financuar nga BE-ja. Qëllimi kryesor i projektit është promovimi dhe nxitja e praktikave për antikorrupsion dhe qeverisje të mira në nivel lokal që do të sigurojë mjedis të qëndrueshëm për zhvillim social, ekonomik dhe ekologjik. Hulumtimi i financuar nga BE-ja me 160.000 euro do të realizohet nga ana e CIKP-së dhe 6 shoqata civile lokale në 23 komuna në 8 rajonet planore në Maqedoni. Aktivitetet janë të inspiruara nga përvoja kroatët në përforcimin e shoqërisë civile që të jetë ruajtës aktiv i parimeve për transparencë dhe përgjegjësi të veteqeverisjes lokale dhe faktin se qytetarët aktiv dhe të vetëdijshëm janë në bazë për një qeveri transparente dhe qeveri pa korrupsion. Shefi i shtabit komunal zgjedhor të Degës së Bashkimit Demokratik për Integrim në Gostivar Nevzat Bejta, bashkë me antarin e shtabit Bashkim Hasani dhe kandidatit për deputet Jamin Sinani dhe Selvie Saliu, zhvilluan takime me banorët e Ravenit. Shefi i shtabit komunal zgjedhor të Degës së Bashkimit Demokratik për Integrim në Gostivar Nevzat Bejta, bashkë me antarin e shtabit Bashkim Hasani dhe kandidatët për deputet Jamin Sinani dhe Selvie Saliu, zhvilluan takime me banorët e Ravenit. Shefi i shtabit të BDI-s në Gostivar, Nevzat Bejta, tha se më 13 prill, shqiptarët treguan një pjekuri të madhe politike dhe një atë dashuri të madhe ndaj kombit që ne i takojmë. Mbi 80% e popullatës shqiptare i tha jo president të njanshëm. Edhe më 27 prill ta bëjmë të njëjtën gjë, të bashkohemi sepse tani është momenti i bashkimit e jo i përçarjes, tha Bejta. Ne në Bashkimin Demokratik për Integrim do t'i marrim mbi 20 deputet. Atëherën, qytetarët shqiptarë dalin të bashkuar për të realizuar projektet e veta, për të quar shoqërinë shqiptare për para, se vetëm të bashkuar na mund të kemi jetë të mirë, vetëm të bashkuar mund të kemi jetë të lumtur dhe vetëm të bashkuar na mund të ndjekim rrugën e njerëzit. Në këtë formë, kanë shkuar për para të gjithë popet që dikur kanë tjenu në gjendjen tonë. Prandaj, kemi kohë, deri më 27 prill, edhe ata të cilë nuk janë bashkangjitur, Bashkimi Demokratik për Integrim, leti bashkangjitën me bashkangjitin e tyre që do të bëjnë rrët platformës dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, do t'i ndimajnë kombi shqiptarë që kombi shqiptarë të hete për para të gjithë kombe tjerë. Dy deputetët Jamin Sinani dhe Selvie Saliu para Ravenasve deklaruan se do t'ju përfaqësojmë denjësisht nëse arrim të bëhemi pjesë e kuvendit të ardhshëm në Maqedoni, duke punuar që populli shqiptar në Maqedoni me të tjerët të jetë i barabart dhe jo i diskriminuar. RDK platformën e saj ka shpalosur para banorëve të rajonit të komunës së Bogovinës. Kryetari i PDSH-s mendu thanë që është takuar me banorët e fshatit Slatin. Në vazhdim, aktivitetet parazgjedhore të partive politike. Ti ndjekim. Në vazhdën e takimeve para zgjedhore të RDK-s në rajonin e komunës së Bogovinës, u prezentua platforma zgjedhore në përmjet një analize krahasimore të deklaratave manipulative të funksionarve të BDI-s dhe rezultateve të prezentuara nga eksponentët e VMRO dopomënes. Para të pranishmëve u mirëprit prezantimi kandidatit për deputeti Zeziciri, i cili prezantoi dështimet e shumta të kësaj qeverie në shumë lëmi, në dëm të popullit shqiptar. Izet Zeqiri theks të veçant në diskutim i kushtoj diskriminimit institucional në lëmin e punësimit në sektorin publik që si pas RDK-s u kanë kushtuar shqiptareve humgjën e 22.000 punësimeve bazuar në kriterin e përfaqësimit adekuat në institucione.
Kryetari i RDK-s Rufi Osmani theksoi se janë politikat e gabuara ekonomike dhe fiskale të qeverisë VMRO-BDI që kanë diskriminuar rënë vendbanime shqiptare në planin ekonomik dhe intensiv dhe që këto vendbanime i kanë transformuar në vendbanime ku jetojnë vetëm pleqë dhe ku të rinjë shqiptar largohen masivisht nga vendvindja. Kryetari i PDSH-s Mendu Thaçi ka përgënjeshtruar zërat se mund t'i bojkotoj zgjedhjet parlamentare të 27 prillit, siç u paralajmërua ditë më parë nga e përditshma një duen Maqedonase Dnevnik. Në një tubim të mbajtur në fshatin Slatin, Thaçi ka thënë se subjekti që drejton ai do t'garoj deri në fund. Mënyra si Aliameti e frikson popullatën është mënyrë e djallit, me mënyrën e tij ai tregon se sa është i lig kur bëhet fjalë për ta mbajtur pushtetin. Ky po e bën punën e shejtanit, që ti thot kryet shejtan. Tash në zgjedhje tjera kërcënoj shqiptarët që do t'i nxjerrësh prej pune, dua dërgosh inspekcionin, kërcënoj se dua çosh policinë, dhe atëherë shqiptarët që nuk do të dani në votime, por do danin dhe do votojnë për Maqedonasin. Në rrethin e parë votuan vetëm krerët e PDSH-s, por rezultati më në 27 prill do të jetë ndryshe. Ja dham qeverinë në vitin 2000 dialis, por atëherë PDSH-n nuk ka friksuar asnjë. Por tani Alia e ka okupuar territorin, por territori i tij duhet të ndalet. Duhet t'i tregojmë se të votosh do të thotë t'u kthehet njerëz veliria. Më 27 prill do t'i themi stop. Kush voton për BDI-n, voton për Gruevskin, ka thënë Thaçi. 24.000 shtetas të Maqedonisë të cilët punojnë ose qëndrojnë në diasporë do të kenë mundësi për të votuar në zgjedhjet e ardhshme të parakoshme parlamentare. Numri i sakt do të dihet më së vonë brenda 2 ditëve kur do të mbyllet edhe lista zgjedhore për zgjedhjet parlamentare. 24.000 shtetas të Maqedonisë të cilët punojnë ose qëndrojnë në diasporë do të kenë mundësi për të votuar në zgjedhjet e ardhshme të parakoshme parlamentare. Numri i saktë do të dihet më së vonë brenda 2 ditëve, kur do të mbyllet edhe lista zgjedhore për zgjedhjet parlamentare. Për raundin e parë nga zgjedhjet presidenciale, kishen të drejtë të votojnë 8.332 shtetas të Maqedonisë edhe atë nga të gjitha njësitë zgjedhore. Numër 7, Europë-Afrikë, numër 8, Amerikë e Veriut dhe Jugut, si dhe numër 9, Australi dhe Azi. Ndërkaqë sa i përket zgjedhjeve parlamentare, janë paraqitur 3.729 persona, në Bern 4.135 dhe në Vienën 1.820 persona. Për dallim nga zgjedhjet presidenciale, ku në Venedik kishte më së shumti të paraqitur edhe ata 1.902 persona, kurse të drejtën për të votuar janë kanë shfrytzuar 298 persona. Në Bern janë të paraqitur 514 persona, kurse kanë votuar 191 persona. Dhe në Vienë janë paraqitur 195, kurse kanë votuar 133, shtetas të Maqedonisë. Kandidati për presidenti i LSDM-s Stevo Pendarovski dje ishte në takime me qytetarët në lagjet e Shkupit, Lisiçe dhe Draçef. Gjorgj Ivanov u takua me banorët e Gjevgjelis, të nderuar shikues në vazhdim aktivitetet e partive dhe kandidatëve për president. Kandidati për presidenti i LSDM-s Stevo Pendarovski në takime me qytetarët në lagjen e Shkupit, Lisiçe dhe Draçef i bëri thirrje popullatës që të dalin në raundin e dytë të zgjedhjeve dhe të përkrahin në garën për president të Republikës së Maqedonisë. Jam i bindur se në raundin e dytë mund të fitojmë më shumë vota nga ato që morëm në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale. I rekomandoj qytetarët që të kenë sukses, duhet që të nxjerrin votuesit që janë të pavendosur në drejtsinë e konceptit të ri. Para banorëve të Draçevës ta se të rinjt migrojnë nga shteti, por kjo nuk mund të jetë e dukshme sepse nuk ka regjistrim të popullatës. Pa regjistrim shtoj ai, zgjedhjet vështirë se mund të thuhet se janë korrekte dhe demokratike dhe mund të manipulohet lehtë me listën zgjedhore. Gjorgj Ivanov gje në tubimin në Gjevgjeli i falenderoj qytetarët për mbështetje në randin e partë të zjedheve. Shpresoj se në randin e 2 do të kemi jehone dhe më të madhe. Në randin e 2 do të kemi fitore të dyfisht. Do të kremtojmë fitore ne për zjedhet presidenciale dhe ato parlamentare. Të dielën treguam se kishim zjedhet demokratike dhe korekte, si që ka hi e Maqedonis. Treguam se kemi motiv të shkojmë në fitore të dyfisht, theksoj Ivanov. Gjatë këtyre 5 viteve, thaj, treguam se institucionet e Maqedonisë, jo vetëm që duhet të bashkëpunojnë, duhet pa tjetër të bashkëpunojnë, për të mirën e Maqedonisë. I falenderoj banorët e Gjevgjelis për besimin e madh dhe potencoj se programi i tij përfshir të gjitha sferat, ku mund të arrijë sukses për qytetarët. Kompanitë prej sot do të mund të arrisin efikasitetin energjetik apo konkurencë përmes dy linjave kreditore që do të plasohen përmes bankës NLB Tutunska.
mjetet në vlerë prej gjithsejt 6 milion euro janë siguruar përmes Bankës Europiane për ripërtrirje dhe zhvillim. Kompanitë prej sot do të mund të arrisin efikasitetin energjetik apo konkurencën përmes dy linjave kreditore që do të plasohen përmes Bankës në LB Tuntunska. Mjetet në vlerë prej gjithsej 6 milion euro janë siguruar përmes Bankës Europiane për ripërtrirje dhe zhvillim, gjithësisht përmes programit për financimin energjisë të qëndrueshme dhe programit për mbështetjen e sektorit privat në Ballkanin Perëndimor. Për këtë qëllim sot në Shkupu në shkrua marrëveshje mes Bankës në LB Tuntunska dhe Bergjit. Shuma maksimale e kredisë për efikasitetin energjetik që në shfrytëzues mund ta shfrytëzojë është 2 milion euro, ndërsa për projektet për rritjen e konkurrencës arrin në 1 milion euro. Sipas kryetarit të bordit drejtues të NLB Tutunska, Gjorgji Janchevski, bëhet fjalë për kredit të voliqme të cilat mund të shfrytëzohen në afat prej 5 vjetëve me grejs periudhë prej maksimum 2 viteve, ndërsa janë paraparë dhe simulime për shfrytëzuesit përfundimtar prej 10 deri 20% nëse kompania me sukses e implementon projektin. Përfaqësuesi e zyrës së Bergjit në Maqedoni, Anka Joan Jonescu, vlersoi se Maqedonia ka potencial të madh që biznesi dhe se qëllimi i Bergjit është ta mbështesë transformimin e këtij potenciali në biznes të qëndrueshëm. Bergj filloi me investim në ekonominë e Maqedonisë në vitin 1993, ndërsa sot ka nënshkruar mbi 80 projekte në lartësi prej 1.1 miliard euro. Ambasadori Amerikanë në Kosovë, Tracy Jacobson, ka mbledhur në mëngjes liderët e partive politike, me të cilët ka diskutuar sërish për mundësitë e votimit të gjykatës speciale dhe mandatit e uleksit nga ana e kuvendit të Kosovës. Sipas burimeve të lajmi.net, në këtë takim është caktuar data e përafruar e votimit në kuvend të mandatit të uleksit dhe gjykatës speciale për krime lufte, por jo edhe data e zgjedhjeve parlamentare. Asnjë prej liderëve nuk ka qenë i sigurt se votimi i mandatit të uleksit dhe ai për gjykatën speciale do të kalojë në kuvend, prandaj nuk është folur për datën e zgjedhjeve, ka thënë burimi i lajmit.net. Ky burim ka thënë se pa kaluar votimi për uleksin dhe për tribunalin, nuk mund të caktohet data e zgjedhjeve. Liderët kanë rënë dakord që kryesia e kuvendit të mblidhet të premten dhe të caktojë datën e seancës parlamentare kur do të votohet për mandatin e uleksit dhe themelimin e gjykatës speciale për krimet e luftës, por është thënë se seanca nuk mund të mbahet para datës 23 prill. Së pari duhet të kryhet letërkëmbimi mes presidencës së Kosovës dhe përfaqësueses së lartë të Bashkimit Evropian, të përgatitet ndryshimi i amandamenteve të mbi 10 ligjeve dhe më pas të caktohet seanca. Mirë po, e gjithë kjo do të jetë e qartë deri të premten, kur të mblidhet kryesia e kuvendit, e cila atë ditë do të caktojë datën e saktë të votimit të kuvendit, ka thënë për lajm.net një zyrtar i lartë ndërkombëtar në Kosovë. Në Kukës sot mbahen disa aktivitete me rastin e përvjetorit të eksodit të kosovarëve për shkak të luftës që është përtheu në këtë vend. Qindra mijëra familje kosovare mbërritën në qytetin e Kukësit dhe pothuajse të gjitha familjet në këtë qytet u angazhuan për të pritur dhe strehuar të ardhurit. Me rastin e këtij përvjetori, qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës u takuan në këtë qytet. Në Pallatin e Kulturës u organizuan një ceremoni ku morën fjalë zyrtarë të lartë të qeverive të dy vendeve. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha në fjalën e tij se është luks që sot jemi këtu vetëm 15 vjet pas disa orëve dramatike për shqiptarët që i gjeti ata në një udhtim që bën të padukshëm kufirin mes tyre, jo përmes një bashkimi vullnetar, por përmes një bashkimi sakrifice për të mbijetuar. Lidershipi një kryeministri të ri tregoi Shqipërinë një vend të fuqishëm në sytë e botës të Rama, duke i referuar pandeli Majkos. Paqja e rajonit kërkon më shumë bashkëpunim, në mënyrë që të kapërcehen pengesat që nuk mund të kapërcehen dot. Jam i bindur që kjo është një kohë e re që do të bëjë të reflektojë të gjithë lidhur me të ardhmen e rajonit dhe lidhur me kohën që nuk pret për integrimin e këtij rajoni në Europën e Bashkuar. Qeveria jonë dhe e Kosovës po ecim bashkë në një rrugë të përbashkët për ta kthyer kohën e re në një histori të re bashkëpunimi, shtoi kryeministri shqiptar, ndërsa kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi deklaroi shpreh mirënjohjen e thellë ndaj banorëve të Kukësit për mikpriqjen dhe bujarinë e madhe të treguar ndaj nesh. Ndihma e pakursyer bëri të mundur që shtetasit kosovar të përballonin dramën e rëndë dhe gjendjen e vështirë të tyre. Kjo është një dëshirë e paharruar e fisnikërisë së këtij qyteti. Sot kombi shqiptar është në bashkuar dhe më i sigurt. Krenohemi me faktin që Shqipëria festoi 5 vjetorin e antarësimit në NATO dhe shpresojmë që të bëhet sa më shpejt pjesë e Bashkimit Evropian. Me ftesë të kryeministrit të Republikës së Shqipërisë Edi Rama,
kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta bashkë me kryetarin e komunës së Qajrit Izet Mexhiti, kryetarin e komunës së Tetovës Teu Tarifi, ministrin e mbrojtjes Tala Xhaferi, ministrin e ekonomisë Valon Saracini dhe deputeten Ermira Mehmeti morën pjesë në manifestimin që u mbajt në Kukës në përkujtimin e 15 vjetorit të eksodit të shqiptarëve të Kosovës nga trojet e tyre për të shpëtuar gjenocidit të pashembull të regjimit të Miloševićit. Në emër të përfaqësuesve të shqiptarëve të Maqedonisë foli kryetaria e komunës së Tetovës Teu Tarifi. Në manifestim të pranishëm ishin kryeministri i Republikës së Shqipërisë Edi Rama, kryeministri i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi dhe ministrat nga të dyja qeveritë. Të nderuar shikues, në vazhdim ju ftoj të ndiqni një blok informacionesh nga arena ndërkombëtare. Trupat ushtarak Ukrainas të dërguar për trimar vendodhjet e pushtuara nga milicia proruse gjatë ditëve të fundit ka mundur të futet në qendër të Kramatorskit. Pista ajrore e qytetit është vënë sërish në kontroll të martën, pasi presidenti i përkohshëm Ukrainas shpalli operacionin antiteror. Mjetet e blinduara të personelit në qytet u bllokuan nga vendasit prorus, të cilët kanë dashur flasin me ushtarët. Tensionet janë rritur së tepërmi që kur presidenti i Rusisë Putin e paralajmëroi Ukrainën se ishte në prag të luftës civile. Qindra vetë konsiderohen të zhdukur pas përmbysjes dhe fundosjes së një tragjedie me 476 persona në bord në blidjet e Koreas e Jugut. Shumica e pasagjerëve ishin studentë që pothuajse nga porti Incheonit në veriperëndim drejt ishullit jugor të Jeju-s. Për operacionin madhor të kërkim shpëtimit në zonë po përdoren me 10 ranije dhe helikopter. Disa orë pas fatkeqësisë, të paktën 290 vetë vazhdojnë të mbeten të zhdukur. Më herët, zyrtarët korean në jugor deklaruan se 368 persona ishin nxjerrë nga uji, por shumë shpejt pas kësaj dolën me pojimin se ka pasur gabimin në numërim dhe bilanci i shikuarit të shpëtuarve tani është diku tek 180. Në Boston të Shteteve të Bashkuara është shënuar një vjetor i sulmit me bomba në maratonën e qytetit nga eksplodimi i dy bombave në formë të enve në presion. Në vijën e finishit të maratonës, më 15 prill 2013, ishin vrarë 3 vetë dhe plagosur mëse 260 të tjerë. Presidenti Amerikan Barack Obama në një minutë heshtje ka përkujtuar viktimat e sulmit. Zëvendës presidenti Joe Biden dhe tëftuarit e tjerë ishin në mesin e të pranishmëve në Boston me rastin e ceremonive të përkujtimit. Ceremonia ngritjes së flamurit dhe një minutë heshtje u bën në vijën e finishit të maratonës. Gostivari është zgjuar në rreshtet e borës. Dëbora që nisi të bie nga mbrëm në Gostivar krijoi një shtresë metrazi prej rreth 5 cm, ndërsa në vendet më të larta ajo është 2 herë më e lartë. Deri të shtunën do të ketë rreshtje të kopa pasqoshme të shiut, ndërsa në male rreshtje të borës. Edhe gjatë ditës së nesërme në Gostivar do të mbaj mot me vrasira dhe me reshe të rëmbyeshme të shiut. Do të frierë e dobët ko paskoj me satane veriore. Temperatura do të arrijë 6 gradë. Moti në Maqedoni do të jetë me vrasira dhe me reshe të rëmbyeshme të shiut në vizet më të larta me reshe të shiut dhe borës, ndërsa në përmale me borë. Të nderuar shikues, ju ftoj në vazhdim të ndiqni më detajisht parashikimin për motin në 3 ditët e ardhshme.
Informacionin mbi motin ishë dhe i fundit për këtë edicion lajmesh në TV Globi. Do të takohemi sërish në edicionet e radhës, deri atëherë miru pafshim.